nga njëherë më kap ideja se ndoshta këto përsëritjet e tona gjatë diskutimeve mos po shpërndajnë edhe monotoni deri tek qytetarët, por kur i takoj dhe kur e kam mundësinë që të rri me shumë qytetar dhe kur e shoh se sa ka mungesë informatash, se çfarë terre informativ kam bisundu te qytetar shqiptar, jo që këto qindra diskutime apo qindra amandamente që i parashtrojmë çdo herë ne këtu në parlament i avlejnë, po me të vërtet kemi bën shumë pak dhe gjithmonë tentoj ta fajsoj edhe vetën se shumë pak kemi bërë për të qenë të informuar qytetarët shqiptarë se ku shkojnë mjetet e tyre, buxheti shtetënor, buxheti cili mbushet edhe prej taksapaguzve shqiptar, buxheti cili mbushet me 1.2 prej 3 miliardë dhe 200 milion euro prej qytetarëve shqiptar. E ndërsa kur kthehen te këta, te vendbanimet e tyre, ata janë simbolike, gati sa nuk vërehen dhe nuk ndjehen si investime. Njëtin fat ka edhe Miletina, edhe gjitha fshatrat e tjera, Selca, Shipkovica, Aldançën, Krushev, Crnilishta, Kalishta, Likova, Runica, gjitha vendbanimet shqiptare, Haraçina, Lubotene, Blaca, gjitha këto vendbanime kur i përshkruan dhe lëvizna për to, shet se edhe ato pak ndërthime aty janë bërë me vetë kontribut. 80-90% të rrugve, kanalizimeve dhe ujësjelëzve në raste janë të reguluara, janë vetëm prej parave të kulumbulluara në mënyra vullnetare prej qytetarëve shqiptarë. Këto ditë, qytetin e Kumanovës ndodhe një befasi dhe mrekulli për arsye se prapë në baza vullnetare, një grupeçar kishte vendosur që ta rregulloi parkun e qytetit, para mendoni, parkun e qytetit Kumanov, në baza vullnetare, qytetar grupeçar ka vendosur ta rregulloi dhe kur është bë hapja sulemne, aty ishin me qindra, fëmijë dhe prindër për t'ju gëzuar një fakti, një rasti, se edhe për ta po rregullohet një kand, një vend ku cilët mund t'a frekuentojnë prindët zbashku me fëmijët. Vetëm e kalon atë rrugën që e përmendi çdo herë të Kumanovës dhe del andej ku jetojnë maqedonasit, ka jo vetëm një park, po janë disa parqe, kemi kande lojrash, kemi shëtitore, qendra tregtare, është duke u ndërtu një pishin olimpike, e kur del këndej, e prek realitetin dhe kthehesh me sjet, e kam fjalën të vendbanimet shqiptare. E natyrisht, edhe Miletina, edhe vendbanimet e tjera për Vernicës, i kanë po të njëjtët fate, po të njëjtët kushte, po të njëjtët rrethana, po të njëjtët rrugë, po të njëjtët shkolla, sepse subjekti i cili pretendon t'i thot vetës se është shqiptar, është një subjekt parapolitik nduar të klasës politike maqedone, jo që i ka bërë diçka për to, por kundrazi, është përpjek dhe jep mundin maksimal që sa ma shumë tjetë subjekt vazal, subjekt mercenar, subjekt i cili së ndërton programin dhe platformën e klasës partive politike maqedone, në këtë rast VMRO DPMN-së. Logjika, jo vetëm logjika, po faktet dhe dëshmitë flasin kështu. Gjithë to që i përmendmi ne, 5 hidrosisteme, 3 shumë mëdhaja, me vlera që kapin mbi 1 miliard euro, që janë të ndërtuara dhe duke u ndërtuar gjithan vendbanimet maqedone, gjithë to autostrada që ndërtohen me kredi dhe me buxhet të Republikës Maqedonisë, parat shqiptarve, një pjesë shumë e madhe prej tyre, ky shkupi 2014
projekt monoetnik vetëm për godinat e shkupit 2014 janë harxuar deri tani 400 milion euro. E para mendoni përpjestohen këto 400 milion euro në projekte dhe në vepra për vendbanimet shqiptare, për ujë, kanalizime. A do të ishte do një vendbanim, a do të jitë këndo një vendbanim pa reguluar ujën, kanalizimin ose këto rrugët lokale. Po, natyrisht se këto para duhet shkojnë dhe duhet destinohen ekskluzivisht për mirëqenjen, për luksin dhe për familje Macedone, jo për shqiptarët. Për shqiptarët rezervohet skamja, rezervohet e keqja, rezervohet, sponsorohet dhe menaxhohet e Zotit.